شباب المسلمين صفة الله جل جلاله من القرآن زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا كان paramendu të krishtet qafirat që nuk do të ringjallen çish thot Allahu xhël xhëlalu çish po gjiju ka thon bela wa rabbi la tub'athun thot po pasha Allahu i do të ringjalli ato thon që nuk ringjallmi a është e vërtet kjo kjo është një pretendenca atyre edhe ato që thon ne musliman jema po pse se fal namazin po s'ka mundsi po prap musliman nuk kan thon la ilaha illallah o bre është fjalë kjo Allahu nuk ka thon asnjë të Kuranit kanë shpëtu ato që kanë thon fjalë kanë shpëtu ato që bëjnë punë. Si thot Allahu xhël xhëlal, "Wal asr, pasha kohën, Allahu xhël xhëlal është betu në kohë. Innal insana lafi khusr." Njëzdi Allahu, njëzdi ai në humbje. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Po veç atë që kanë besuar në Allahu xhël xhëlal, wa amilu salihat kanë punuar punë të mira. Jo kanë thonë fjalë të mira. O sot e gjen njëri, thot elhamdulillah, elhambi Allahu, zemër e kom pastër kullume. Shirbe. Po ti pse bre thën urdhën e Zotit? A din ç'i thot Zoti në Kur'an për ato që thon, zemrat i kina të mira, ndihmoj fakirin. E ja zekatin mundohom, po namazin ç'ati thosh. Si thot Allahu xhele, "Fela tu zakku enfusakum." Po pse më i ladroni vetët? Ti Allahu thot mos ladro vetën, ti krijesë e Zotit thot, "Un jam i mirë." Sekreti është të thon ti, të japin lavdrata, jo çku shemrin ton ti, filani biri filani. Ti do ti lësh ndinja këto lavdrata këto. Pra nuk është sekreti që ta konsiderisht i vetë musliman. Sekreti është atë konsideron Allahun ligjit e ti musliman. Atë konsideron Allahun xhël xhëlaluhu ligjit e ti musliman.